shkruan Julian Burger. Një breshëri sulmesh me dron dhe raketa u nisën të shtunën në mbrëmje nga Irani drejt Izraelit dhe vazhduan deri në mëngjesin e hershëm të së dielës. Ky sulm u nxit pas atij që Izraeli bëri në ambasadën iraniane në Siri, por me sa duket veprimet e Izraelit ishin të kalkuluara dhe pas fshiheshin disa plane djallëzore për të tërhequr SHBA në luftë. Si Joe Biden ashtu edhe iranianët janë të vetëdijshëm se Benjamin Netanyahu në mënyrë ideale do donte të shkatronte objektet bërthamore të Iranit, të cilat ai i ka parë prej kohësh si një kërcënim ekzistencial për Izraelin. Shkatrimi i tyre në Rënoja do të ishte shumë i vështirë pandimën e SHBA-s, por është e mundur që ai dhe skifterët e tjerë izraelit të mund të përpiqen të shfrytëzojnë këtë mundësi për të përmbushur atë ambicie. NBC News raportoi të shtunën mbrëmje se disa zyrtarë të lartë administratës janë të shqetësuar se Izraeli mund të bëjë diçka shpejt në përgjigje të sulmeve të Iranit, pa menduar për pasojat e mundshme më pas. Raporti thoshte se Biden kishte shprehur privatisht shqetësimin se Netanyahu po përpiqet të tërhiqë SHBA-n më thellë në një konflikt më të gjerë, duke cituar tre persona të njohur me komentet e presidentit. Në afat të shkurtër, Washingtoni mund të ngushëllohet nga disa shenja se çdo përgjigje izraelite nuk do të jetë të paktën e menjëhershme. Izraeli ka bërë thirrje për një seancë të Këshillit të Sigurimit të OKB-s për sulmin, i cili do të ndodhë në orën 16:00 me orën e New Yorkut të dielën. Do të ishte befasuese nëse një kundër sulm do të nisej para asaj seance. Një tjetër shenjë e mundshme që përgjigja mund të heshtet ishte biseda e Yoav Gallant me homologun e tij amerikan Lloyd Austin pas sulmeve, sipas ministrisë izraelite të mbrojtjes. Gallant theksoi se struktura e mbrojtjes është e përgatitur për çdo përpjekje të mëtejshme për sulmuar shtetin e Izraelit. Komentet e tij nuk përmendnin kthimin e Izraelit. Një shenjë tretë pozitive në orët e para të së dielës ishte një siguri nga një zyrtar izraelit i cituar nga New York Times se përgjigja e Izraelit do të koordinohej me aleatët e tij. Përshtati i pamfleti marr nga The Guardian.